Autori fituesi i çmimit Nobel në letërsi, Gabriel Garcia Marquez, u shua një dekadë më parë, por adhuruesit e tij në të gjithë botën mezi po presin romanin e tij të ri pas vdekjes, të quajtur Shihemi në gusht. Djemtë e tij Gonzalo dhe Rodrigo zbuluan të martën romanin që ai shkroi në vitin 2004 dhe vendosi të mos e botonte. Shkrimtari kolumbian, një nga më të mëdhenjtë e shekullit të 20, autori i librit 100 vjet vetmi dhe fituesi i çmimit Nobel në 82-shin, kishte vuajtur nga demenca, megjithse vazhdonte të punonte. Pas vdekjes në vitin 2014, në moshën 87 vjeçare, ky dorëshkrim i fundit ju bashkua arkivit të tij në qendrën Harry Ransom në Universitetin e Texasit, duke u mbajtur larg syve të publikut në përputhje me vullnetin e shprehur. Megjithatë, 10 vjet pas vdekjes, libri titulluar Shihemi në gusht do të botohet në mbar botën në datën 6 mars. Djemtë e tij Rodrigo dhe Gonzalo kundërshtuan kërkesën e babait të tyre. Shihemi në gusht është fryt i përpjekjes së fundit të babait ton për të vazhduar të krijoj, duke bërë të pamundurën, kanë thënë ata. Duke lexuar romanin, djemt zbuluan se pavarësisht ndonjë mangësie, ai ende pasuronte aftësinë e tij për të trilluar gjuhën poetike, rrëfimin magjepsës, bot kuptimin për njerëzimin dhe dashurin për përvojat dhe fatkeqësit tona. Romani Shihemi në gusht tregon historinë e Ana Magdalena Bach, e cila çdo gusht merr traketin në ishullin ku është varrosur e oma për të vizituar varrin e saj, një udhëtim vjetor i cili bëhet një tundim për të bërë një tjetër person për një natë në vit. Romani do të publikohet në spanjisht më datën 6 mars në ditëlindjen e Gabriel Garcia Marquez dhe më 12 mars në anglisht, tha botuesi i Penguin Random House.